Agencija e Statistikave të Kosovës ka publikuar statistikat e hotelierisë në Kosovë për muajin maj 2022. Si pas të cilave, delë mbi 32.000 vizitorë kanë vizituar hotelet gjatë kësaj periude. Si pas askës, për tyre 37% ishin vendor dhe 63% ishin të huaj. Numrin më të matë të vizitorëve dhe qëndrimeve në bujtina e ka rajoni i Prishtines me mbi 15.000 vizitor, ndërsa numri më i madhë i vizitorëve të huaj për në Prishtinë, Prizren e Pej. Se o përket të vizitorëve të huaj, shumica ishin nga Shqipria, Zvicra e Gjermania.